Lumturi Lika dhe Tonin Prendushi jetojnë dhe punojnë prej më shumë se 30 vitesh në Itali. Si pas ligjeve në vendin fqinj, të dy ata do duhet të kishin dalë në pension. Mirë po, kjo nuk po ndodh. Me gjithë dakordësinë arritur vitin e shkuar mes qeverisë së Shqipërisë dhe asaj të Italisë, marrveshja që një dhe bashkon vitet e punës në të dy shtetet, ende nuk po merr dritën jeshile nga parlamenti i vendit fqinj. Unë kam 30 vjet punë, me kontributet tamam, po kam edhe 14 vite që jam i kam bërë në Shqipëri. Do më edhe gati 44 vjet. Në qoftë se unë do të isha në pension, në bazë ligjit italian, unë tash do të isha në pension, se me 42 vjet kontribute, unë tash do të isha në pension. E me gjithë të mungojnë edhe 4 vite të tjera. Tani, unë i kam kalu 64, mund kisha dalë si gjithë gratë italiane, si gjitha gratë italiane me versionin dona. Se mund nuk më ofron njëri as pun tani atje, që në bazë Covid-it unë kam ngele dhe pa punë. Kështu që shteti duhet më siguroj diçka minimale. Protestës sensibilizuese në ambasadën italiane në Tiranë është bashkuar edhe Gzim Ema, ikur në vitet 90 dhe që ka ardhur për të kaluar pushimet verore në vendlindje. Kam 32 vjet me letra që kontribuoj për shtetin italian. Kam 8 vjet punë në Shqipëri, komplesivament janë 40 vjet, nga 83-shin, 2023-shin. Në ka që ju për momentin një njën vetën vitet, cilat? Normalisht mu me ligjet me fjalë me të dy ligjet, si këtu si atje nuk më njifet as diçka, asgjë, sepse duhet kem 15 vjet në Shqipëri që nuk e kam, dhe mbi, me fjalë duhet kem moshën, mush moshën 67 vjet në Itali. Emigrantëve shqiptarë që jetojnë dhe punojnë në vendin fqinj, ju bashkua edhe ambasadori italian në Shqipëri Fabrizio Bucci. Teksa shpjegoj se ku qëndron Gërçi, Bucci premtoj zgjidhje të shpejtë të problemit. Më duhet ju siguroj se nga pala italiane po bëhet maksimumi për ta zgjidhur këtë problem. Kemi folur për të arritur një dakordësi me palën shqiptare. Ne jemi tani në momentet e fundit të dakordësimit, mungojnë pak gjëra. Në javët e ardhshme apo maksimumi në muajt e ardhshëm, do të realizohet firmosja marrëveshjes italo-shqiptare. Ka qenë pak e vështirë sepse ka pasur disa teknikalitete për procedurë. Keni fjalën time, që nga pala italiane po bëhet maksimumi, bëni pak durim. Janë rreth 200.000 emigrantë shqiptarë që presin njohjen e pensioneve në Itali, ndërsa qeveria e vendit fqinj ka parashikuar një fond prej 136 milion eurosh në dispozicion për ta. Buxheti i dedikuar pagesës së pensioneve do duhet të niste këtë vit me një shumë në dispozicion prej 7.6 milion eurosh për të përmbyllur me 20.3 milion euro në fund të këtij planifikimi buxhetor.